Të ndëruar shikus, mirë mbrëma. Sonte të kam ftuar në emision studiosin e njohur Mark Palnikaj. Palnikaj është gjurmos i pasionuar i bibliotekave e arkivave perëndimore, i shkollave e shkrimeve të para Shqipe. Është njohës i kohës e Skënderbeut dhe i vendbanimeve të lashta i lirës shqiptare. Një jetë njeriu e kaloi duke lexuar dokumentet e hershme, duke transkriptuar e duke transliteruar akte, epistolar të vjetër, duke zbardhur relacione sekrete, duke deshifruar dokumente për Shqipërinë e qeshtin shqiptar në përgjithësi. Ndonë se është i doktoruar në shkencën e makineris, a është bërë më shumë i njohur në opinionin shqiptar me botimet e ti historike. Ka botuar disa vepra në lëmin e ingjineris, mekanike dhe shumë studime e monografi në lëmin e historiografis. Zoti Palnikaj, mirë mbrëma dhe mirë se erët në studion e televizionit Alpse. Mirë mbrëma, ju përshëndes ekipin e televizionit tuaj dhe teleshikuesit tanë të nderuar. Të faleminderit. Mark, dëshiroj të fillojmë bisedën duke dëgjuar së pari opinionin tuaj për mergatën shqiptare. Nga pozita studiosit shqiptar në atë vej, si e keni vlerësuar kontributin e mergatës së ndikur dhe si e shihni sot rolin e saj në proceset zhvillimore gjithë shqiptare? Mergata shqiptare në fillim e njohjes së kombit shqiptar që ishte në Shqi, ka merita të jashtëzakonshme dhe ka qenë e vendosur kryesisht në Rumani dhe në Egjipt, ashtu quhet Misir në atë kohë, dhe atje kanë bërë botimet e para për gjuhën, kulturën, kanë botuar betaret e para dhe kanë mbledhur edhe folklorin. Më vonë, në fillim të vitit 1900, ka dalë edhe mërgata jonë në Amerikë. Dhe kanë punu atje kryesisht Fanoli dhe, mësot Fanoli dhe avdhejtarë të tjerë, kanë bo shumë punë patriotike për njohjen dhe për shërimin kombëtar. Ma vonë, mërgata shqiptare ka dhënë kontribute her mas here sepse kishin mundësit financiare, dhe kontributi më i shkëlqyer ka qenë në vitin në konfliktin serbo-kosovar të vitit 1999, kur mërgata shqiptare ka dhënë 3% e të ardhurave të tyre si ndihmë për me ble armë dhe me ble pajisje për luftën shlirimtare të Kosovës. Kjo ka qenë, domethënë, ajo që e ka ngritë shumë lartë vlerën e mërgatës tonë. Me ka bërë përshtypje personaliteti juaj kulturor shkencor, Mark. Ju keni gradë doktorin e lëmin e makinerisë, por jeni bërë më tepër i njohur si në shkencën e historisë. Si e shpjegoni këtë? Unë duke studiue dhe duke vëzhgue në përmes medjave, kam pa që studiuesit shqiptarë kanë qenë një anshim në studimin e historisë Shqipërisë dhe e kanë lënë të pa prekur dhe të pa publikuar pjesën kryesore, kontributin e veriut Shqipërisë dhe të Kosovës, që këtu janë bërë gjitha luftimet për 5 shekuj, janë bërë, dhe me përballja më e madhe me pushtuesit turq edhe me pushtuesit e tjerë, ndërkohë që këta nuk i kanë publikuar studiosit e tjerë, dhe për shembull në historinë e Shqipërisë me 4 volume, me 2200 faqe, për shembull për diocezën e Pultit, që është një nga më të mëdha dhe është një nga më të vjetra, që është në shekullin e 8, përmendet 19 herë dhe kanë shkruar vetëm 6 reshta. Ndërkohë që ajo ka një histori shumë të madhe dhe kjo po del në përmes dokumentave që po botojmë, edhe studiosit e huaj dhe edhe ato që kanë botuar unë, janë një numër shumë i madhë që kanë hedhë dritë dhe kanë po të dukshme këtë kontribut në këtyre zonave. Dhe heshtja që kanë po studiosit për historinë e veriut Shqipërisë, më ka detyruar të futem vetë dhe të kryej detyrën si studios, edhe pse nuk jam i specializuar në shkollë për këtë punë speciale. Qartë. Në një përshëndetje nga Vatikani, atje ku ju kaloni shumë ku duke gjurmuar, keni thënë se kam gjetur shumë gjera, por këtë herë jam i mërzitur.
sepse pak din për historinë tonë. Çfarë do të thotë kjo, Mark? Unë në Vatikan, Vatikani ka një numër shumë të madh dokumentash. Domthonë, ata deklarojnë që kanë 817 kilometra dosje, se janë 5 arkiva. Është arkivi sekret i Vatikanit, është arkivi Propagandës Fide, është arkivi jezuit, është biblioteka apostolike, një nga bibliotekat më të mëdha dhe më interesante të botës, është edhe Radio Vatikanit. Të gjitha këto kanë një numër shumë të madh dokumentash dhe unë atje kam punuar disa muaj dhe për shembull në Propagandën Fide ku janë dokumentat kryesore për historinë e Shqipërisë, janë 16.000 dosje me 32 milion faqe. Dhe aty janë studiuar fare pak nga studiuesit shqiptarë. Pak studime për ato ka bua Luiz Marlekaj nga shqiptar, pak ka bua Gjergj Gashi, tani ka punua dhe Peter Balt, një studiues, një albanolog i madh gjerman që po punon shumë për Shqipërinë, dhe ato që kam bua une, tani botuva këtë volume me 420 faqe, por ka botua edhe Instituti i Historisë i Shqipërisë, ka botua rrëth 10 volume me dokumenta, por ato duhen rishikuar edhe duhen ripar në kujdesin e një Zamputit, studiuesit më i zelshëm dhe më i madh që ka ndjerë historiografia shqiptare në këtë lambi, por ato dokumenta duhen parë sepse nga regjimi komunist nuk është lejuar të shifen dokumentat originale. Kryesisht është punuar mbi dokumentat që kanë marrë priftrik para vitit 45 dhe mbi ato që kanë përkthyer shtetet e tjera, kryesisht studiuesit serb dhe kroat. Mbi ato dokumenta është punuar. Tani është koha që të shifen ato dokumentat original, të bëhet krahasimi sepse në shumë raste kanë vurë edhe gabimet pa tolerueshme të palikshme. Do të më lejoni të lexoj për një çast emrat e arkivave e bibliotekave ku ju shkoni jetën tuaj kërkuese e krijuese tash sot. Ju keni bërë kërkime dokumentash e dorëshkrimesh në arkivin e shtetit në Venecia, në arkivin e librave dhe dokumenteve antike në Padova, në arkivin historik dhe bibliotekën e shtëpisë së shenjtë në Loreto, në bibliotekën komunale Romolo Spezioli, në qytetin e Fermos, në arkivin historik të Propagandës Fide në Rom, në Archivum Romanum Societatis Lesu në Vatikan, në Archivo Secreto Vaticano, në Bibliotekën Apostolike në Vatikan, në arkivin e manastirit e Grottaferratës, në arkivin e shtetit në qytetin e Napolit dhe në arkivin e bibliotekës kombëtare në Napoli. Dua të përmend këtu edhe kërkimet në arkivin qendror të shtetit shqiptar, në arkivin e Ministrisë së Punëve të Brendshme të Shqipërisë dhe në disa arkiva kishtare diocezane. Ju hyni e dilni Mark pa probleme nëpër këto institucione. Po cila është gjuha kërkimeve tuaj? Kërkimeve tua në këto arkiva. Për hir të vërtetës, duhet të them që kam kërkuar në këto arkiva dhe gjej rastin të përshëndes dhe të falenderoj gjithë arkivat italiane që ti përmende, të cilët më kanë dhënë akses me marrë pa asnjë lloj kufizimi dhe pa asnjë lloj pengese, vetëm më kanë krijuar lehtësirat e mundshme maksimale që kanë pas mundësi. Dhe këtë luks nuk e kam gjetë në arkivat në Shqipëri. Në Shqipëri të sorollatin, nuk t'japin ato që kërkon, shumë herë t'japin pengesës, t'japin fare, nërsa atje në mënyrën absolute nuk më kanë pengua asë edhe një herë. Në bibliotekën kombëtare në qytetin e Napolit, me qenë se Napoli është një vend që ka vulkane dhe bjen tërmete, arkivin e kësaj biblioteke e kanë bërë të blinduar, quhet arkivi o blindata, që në rast të një tërmeti ose të një vulkani, hiri vulkanik mos të arri me i djek dokumentat, të jenë të rullura, sepse në një vulkan të më pashëm jenë djek, dhe mas 2000 vjetë që në gjedur
disa dokumenta që vetëm pak ka qenë e mundur të rikuperohen. Aty më kanë quajtur dhe në atë arkiv. Aty është vend për 6 studiues. Në atë arkiv më kanë dhënë pa asnjë kufizim gjithë dokumentat që ju kam kërkuar. Në arkivin e shtetit në Napoli, është si çdo arkiv i çdo edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në si çdo arkiv vendjetar, është arkiv shtetit, jo arkiv i kishës. Kam shkuar edhe atje për më kërkuar dokumenta dhe nuk më kanë pengu për asnjë lloj dokumenti që u kam kërkuar. Më kanë dhënë gjithçka u kam kërkuar. Ata përveç se më kanë ndihmuar vetë, më kanë orientuar edhe ku mund të gjej dokumenta. Më kanë thonë që ti do të vish të kërkosh dokumentat në arkivat diocezane, do të futesh në për arkivat e diocezave të arbreshve, kur uhet një numër i madh arkivash, dokumentash, sepse nëse në Shqipëri dokumentat e kish janë përvetësuar nga shteti, ndërsa në Kosovë janë grabit nga pushtuesi serb dhe në Malzi janë djegën vitin 1956 dhe në Shkup janë bombarduar në kohën e luftës së botërore, atje janë trujtën edhe nuk janë dëmtuar asnjëherë. Por unë për arsye më shumë shëndetësore, por edhe financiare, nuk kam pas mundësi të bëj kërkime në për dioqeza, në për qytetet e vogla të jugut Italisë. Më shumë kam punuar në Vatikan dhe në Grotta Ferrata. Në Grotta Ferrata është arkivi i ortodoksëve që mund ta quajmë të rritit grek, që greko-latin, pra jo atyre ortodoksëve që e kanë qendrën në linje, Konstantinopoli, po ata që pranojnë papën. Aty është një, në Grotta Ferrata, është një arkiv shumë i madh, është i ndërtuar në vitin 1004 dhe i pa dëmtuar, i pa dhunuar asnjëherë. Është një mrekulli dhe aty më kanë dhënë edhe dhomë për me fjetë, kanë pasa dhe e spiti, kanë shpi për miqë, më kanë dhënë edhe dhomën me qmim krejt arsyshëm 12 euro notën, edhe më kanë futi jo në salën e studimit, po direkt në arkiv, pa asë një kufizim më kanë dhënë qka të duesh me fotografuar, qa që në asë një arkiv në Shqipëri nuk më kanë kryu këtë pësë. Përseri në Vatikan, atje nuk më kanë bon asnjë lloj pengese, por pengesë bën koha sepse atje duhet rish gjithë jetën për me i pa, sepse janë një numër shumë i madh dosjesh. Unë shkoj e kërkoj, edhe kthehem pasaj e kam shkuar mërzitem, se për shembull kam gjetur aty dokumenta shumë për Shqipërinë dhe nuk isha i zoti me i përpunuar gjitha. Për shembull kam gjetur rregullorin e shkollës vitit 1760 të shkollës Topanos në Shkodër, e cila ishte 4 faqe, kishte 29 nene, 16 rregulloria e shkollës dhe 13 nene rregulloria e konviktit, që ajo duhesh marrë dhe publikue dhe tregon që mënyrë të qartë se sa fuqi ka pas shkolla në atë kohë në Shkodër. Do të dëshiroja të fillojmë me shkrimin shqip, me gjurmimet, me dëshmi që ju keni sjellur. Cila dëshmi të reja keni për shkrimin shqip gjatë 5 shekujve të okupimit të Osman, Mark? Dokumentat më të vjetra që njifen e ka zbuluar Carlo Rocchi është dokumenti formula e pagëzimit e cila është luajtur në Firenze dhe është raporti i Paul Angelit, dokumenti i Paul Angelit që unë i kam botuar 3 kopje, është kjo këtu që po të tregoj para jush, para komers, është kjo këtu, besoj e shikoni, dhe ky dokument është dokumenti i pari i identifikuar që ka shkruar shqip. Thotë unë të pagëzoj në emën të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Kjo është ky dokument që ruhet në Firenze, mund të au tregoj përsëri para komers, shifeni është me një shkrim shumë të lavdrueshëm, besoj që shifet qartë aty në komers. Dhe duhet jetë, nuk duhet jetë originali që ka shkruar Paul Angelit, po duhet jetë një kopje e originali. Me gjithë konsiderohet dokumenti i parë. Është dokument perikopeja, perikopeja, është kjo këtu. Të e kam marrë në Grotta Ferrata, ma ka dhënë eksarku një kopje që e ka bëtu një lekturgja,
Edhe këto e ka botua tani së fundit edhe studiuesja Eleni Kosaqi e ka botua edhe në gjuhën shqipe, është libri këtu e ka botua. Këto janë të parat, që konsiderohen të parat. Pastaj vinë me radhë, mbas këtyre vinë me radhë dokumenta të tjera. Vinë me radhë këto dokumenta pastaj. Vinë dokumenta fjalori i Harfit, Arnold von Harfit, i vitit 1496. Është një fjalor që e ka shkruar në Ulqin. Është perikopeja që thamë. Pasaj vjen Lek Matrenga. Pasaj Buzuku me Mesharin e vitit 1555. Unë e kam bërë studime për Mesharin, kam shkuar në vendin ku ka shkru Buzuku, në Kishën, e kanë nërtu Amerikanët në mas vitit 1990, Kishën është në fshatin Brinja të Krajës. Dhe ajo fshatin Brinja tani janë musliman, por edhe kanë gjamin, por e kanë edhe Kishën dhe ruin me shumë fanatizëm si bronë shumë të dashur të tyre. Ajo është Kisha ku aje ka shkru këtë shkrim, që konsiderohet libër i parë, i shkruar në gjuhën shqipe, me gjithë se nuk është i pari, sepse i pari është libri dhe Dimitër Frangut për Skanderbeu në shkru para ti. Dhe ky libër nuk besoj që është shkruar nga dëshira e mira ati Gjon Buzukut, se ai ka qenë shumë, ai vërtet ka qenë shumë patriot dhe shumë i ditur, por ka qenë në kohën kërë ka shkruar këtë libër në Evropë vepronte, ishte e përhapur protestantizmi. Njerëzit në veritë e Europës po protestonin kundra Kishës Romake dhe po ishte ideja për të shkruar Biblën në gjuhën amtare, sepse gjuha ishte në gjuhë latine dhe në gjuhë latine lexohej në për Kisha. Njerëzit nuk dinin latinisht dhe është sikur mos me u lexue. Prandaj në Shqipëri i pari që e mori iniciativën për ta bërë këtë punë ka qenë Gjon Buzuku dhe e ka shkruar. Kemi kërkuar në disa biblioteka, kryesisht në San Giorgio, mos po gjejmë ndonjë kopje tjetër sepse kopja që ruhet në Vatikan i mungojnë faqet e para dhe ajo nuk merret vesh as vit, as kush e ka lexuar, as kush e ka paguar të paratë, por mendohet që do të shtyp në shqipshkronjën e botit, që është një nga është e para në Shqipëri dhe në Ballkan dhe do të jetë një nga më të parat në Europë. Pas asaj që ka bërë Gutenbergun në Gjermani, e botit mund të jetë e vetë. Edhe mendoj që është shtyp aty. Disa mendoj që është shtyp në Venecia. Dokumenti i rëndësishëm i shkrimit shqip është Gramatika e Andrea Bogdanit, i peshkvit të Kosovës, Gjagjaj të Pjetër Bogdanit. E cila është shkruar para qetës profeteve. Dhe unë besoj që Pjetër Bogdani, kur ka shkruar librin qete e profetve, e ka morë në konsiderat edhe këtë gramatik të gjëgjaj ti. A i ka lënë të shkruar se rezultatit njekjes që më banin turqit, duke e vizur në përmale, duke e fudur në për arka në për thas, ajo thot hupi si kry pa nuj. Kështu thot Bogdani. Dhe unë mendoj se ajo gramatik nuk mund gjenet me gjithë se ka qenë shumë e rëndësishme. Po. Por, duhet ju them të leshikuesve tonë që dy gramatikat e para që janë bënë në gjuhën shqipe gjatë 2000 vjetve janë bënë nga dy burra nga veriu Shqipëris, nga Hasi, nga Pjetër, nga Andrea Bogdani dhe nga Pal Zogaj, Andrea Bogdani në vitin 1660 dhe Pal Zogaj në vitin 1776. Të në dy gramatikat e para që e në bo nga një shqiptar. Nga shqiptar. Nërsa, nga të huajt, gramatika e par është gramatika e Francesco Maria Zdaleqe, e cila edhe kjo është në tavolin, mundën me u treguar teleshikuesve është kjo këtu. Dhe kjo këtë gramatik. Po. Dhe do dëshironi
Po, është në niveli shkencor që është e lavdrueshme edhe për kohën e sotshme. Qartë, qartë. Do ta lexoj një citat që ti do ta komentosh pastaj. Arbënori dashur, këtë gramatikën e shkrova për zotnin tënde. Pra, ky kushtim i Francesco Maria Dalle që botoi një gramatikë në vitin 1716, si do të ma komentoni? Francesco Maria Dalle e kanë caktuar më ardhë në Shqipëri dhe do të ishte shumë më luksoze me ndaj në Itali e me jetu o mirë se sa më ardhë në Shqipëri me qenë i kërcënu nga Turqit për me vrarë, sepse ata i nëshën për të vrarë kje. A i ka ardhë dhe ka punuar për kombin shqiptar me një dashuri shumë të mamë. Ka ardhë të dhe ka mësua në fillim, ka mësua gjuhën Shqipe, pas taj e ka shkrua gramatikën e gjuhën Shqipe, dhe ajo gramatikë për nivel shkencor krahasohet me gramatikat e shekullit 21 të gjuhën Shqipe, dhe në hyrje të saj i ka bo një dedikim, ja ka bo papës, edhe i thot për me miratu e librin, edhe i thot për ta dhuroj, nërsa për lexuesit thot Arbënori dashëm, thot, ose me gjuhën e sot me shqiptar i dashëm, këtë libër e shkrova jo për ty, se ti e ditë gjuhën më mirë son, po e shkrova për ata të huaj që vinë Shqipëni e duhet me mësua gjuhën Shqipe, nuk kanë një libër për me mësua dhe këta bona, si ndihem për të huaj që vinë që ta mësojnë gjuhën Shqipe, kryesisht po e fjalë për klerikët, sepse ata hapin shkolla, çdo kishë kishë edhe një shkollë. A kupton? Edhe ajo ka bënë këtë përkushtim me një dashuri shumë të madhe dhe në hyrje të tij ka vendos edhe vendet ku përdoret gjuha Shqipe. Kjo është një dokument shumë i rëndësishëm, i cili nuk gjendet në asnjë libër tjetër, libër ose dokument shkruar tjetër. Dhe thotë se shqiptar kanë në Shqipërinë e sotshme, Maqedoni, Bullgari, Serbi, edhe në Konstantinopoj. Pra, ai thotë që kjo gramatik është shumë e rëndësishme sepse komuniteti shqiptar është shumë i madh dhe përmend edhe shqiptarët e arbëreshtë e Italisë dhe në Sicili. I përmend në këtë libër, në hyrjen e këtij libri. Prandaj kjo është shumë e rëndësishme. Ai mesazh që ka shkruar në hyrje të librit të tij Francesco Maria Dalle. Po. Çka përmban dokumenti Stephen Gasprit për Shqipërinë në vitin 1671? Dokumenti i Stephen Gasprit është dokumenti më i rëndësishëm për krejt shekullin e 17, nga vitin 1600 deri në vitin 1700. Sepse nuk ka deri tani të publikuar një dokument të dytë që të jetë me 250 faqe. Jo dokumenta janë 5 faqe, 10 faqe, deri në 30 faqe, po jo 250. Ky dokument është i rëndësishëm për dy arsye. Njëherë që është bërë me iniciativën e papës, i cili duke qenë i pa kënaqur me informacionet që i dërgonin punojësit e tij që i kishte në Shqipëri, ka quajtur një, si më thonë, një kontroll, një person nga Italia, i cili t'i shkruante situatën reale ashtu siç është për gjendjen e fes katolike në Shqipëri. E para, e dyta, ka rëndësi që ky person ka qenë shumë i përkushtuar dhe shumë i ditur. Ka ardhur Stephen Gasper kur ka në Shqipëri, nuk ishte një çunak që merrte ca lekë dhe bënte broshkulla, por ishte një burr 60 vjeç që kishte punuar një jetë të tërë me literaturën Itali dhe ka ardhur dhe ka bënë një relacion. Në edhe ka është një pasqyrë e gjallë e gjendjes së Shqipërisë të vitit 1671. Prandaj unë, megjithëse është bërë një publikim i pjesëshëm në 14 numra të Hyllit të Dritës në vitin 1930, 31 dhe 32, por është publikuar një kopje që ka qenë në Napoli e cunguar. Kjo kopje e Napolit ishte e cunguar sepse nuk ishin shkruar nga relacioni i Gasprit të dhënat
e privatësisë, ato që konsideroshin sekret. Ndërsa një kopje të dy që gjendet në arkivin e propagandës FIDE, aty është e plot. Dhe kjo ishte e pa publikuar, pra na ju ne bana atë publikim që kushtoj shumë, por e bana në njërë private dhe e bam, së me thonë, gjysmake, sepse nuk e bam anastatik, kishim dëshirë me nëzirë me fotografi, por arkivi që na ka dhonë të drejtën e botimit, për të na dhonë drejtën e publikimit me foto, na kërkoj 11.856 euro. Ja, po. Unë nuk i kisha, asë një institucion nuk me dha dhe unë e bona atë që bona, e bona 420 faqe në vend që ta bëja 1.000 faqe. Mark, me që jetë të vlera në euro e përkthimeve, sa kushton përkthimi një faqe në bie fjallën në Bibliotekën e Vatikanit? Kur për letrat e Skënderbeut? Unë e letrat e Skënderbeut, që kom bon liber në rastin e 550 vjeqorit, për kujtimit 550 vjeqorit bjek e Skënderbeut, i kom ble 103 euro gjdo faqe. Vete blerja për, me të drejt publikimi me foto kushton 103 euro. Unë i kam ble dhe dy faqe, jo letër, po pergamen, kure, relacionin që i ka quë Skënderbeu papës nga kepi Rëdonit, latinisht me firmën e me vullën e Skënderbeut, me vullën me dyllë të Skënderbeut, i kam ble dy faqe 276 euro. Pastaj, nëse i bën vetë, i bën vetë, dhe koston vëlla si duash, nëse i bën me pagesë, as kush për më pak se 100 euro për faqe, nuk ta shkruen një faqe dokumenti. Po se adha 100 euro, ai nuk ta shkruen një dokumenti. Qartë, Mark. Mark, do dëshirej të dëgjej informacionet tua lidhur me shkollat Shqipe. Me që ju në studimit tua keni pohuar se shkollë Shqipe ka pasur edhe para vitit zyrtar që ne festojmë si dita e shkollës së parë Shqipe. Shkollat Shqipe, po, dim përmbyllet me dekret shkolla Shqipe nga pushteti Osman, po kur u nxorr vendimi për qelen e tërësishme të shkollave Shqipe në kohën e prandërisë Osmane, bie fjala? Shkolla për të folur, për të kuptuar edhe teleshikuesit tonë problemin e arsimit, duhet dim që deri në vitin 1500, do më thonë që nga para historia, deri në vitin 1500, ka pas shkolla, por shkollat ishin të përqendruara dhe ishin vetëm për elitën, për djem nga familjet zgjedhura, dhe kanë qenë me pagesë, nuk kanë qenë të hapura për gjithë njerëzit. Në vitin 1502, Benediktint vun bazat e arsimit të soqim për gjithë botën. Ata vendosën që arsimi duhet jetë falas për gjithë, duhet jetë i organizuar dhe duhet pranohen të gjithë, edhe të pasurit edhe të varfrit, edhe duhet të shtrihet në gjithë vendin. Këtë iniciativë për herë të parë e kanë marrë Benediktin. Dhe ky vendim ka filluar pasaj të praktikohet në vendet që ishin të krishtera. Pranim, kryesisht në Itali, në Francë, Gjermani, Zvicër, në Spanjë. Tu ka filluar edhe në Angli. Nërsa, në Shqipëri, në kuadrin e këtij vendimi, shkolla e parë shqipe që flitet deri sot, është shkolla e Letnicës në Stubull. Ajo shkolla e parë hapën në vitin 1584. Pastaj, janë hapë disa shkolla në vitin 1632 në Kurbin, në Shkodër. Në vitin 1675 ka hap Pjetër Bogdani shkollën e Rjollit me mësues Marin Gjinin. Pastaj në vitin 1698 Filipi nga Shkodra ka hap një shkollë në Shkodër. Pastaj
rezulton kjo shkolla që nuk është deklarue e në të panot Shkodrës, pasaj është shkolla që ka hapë dënë po Alzogaj në Varazhdin të Kroacisë, shkolla Shqipe për studiu për fëmijët nga Kelmeni, të cilët ishin larguar si rezultati i punës nga Turqit. Dhe janë një numër shumë i madh shkollash, por e rëndësishme është shkolla e hapun Plan, është shkolla e hapun në Kurbin, është shkolla e hapun në Lezhë. Janë këto shkollat e para që njihen dhe nuk është e drejtë me thonë që shkolla e parë Shqipë është hapë në vitin 1878 në Korçë, sepse këto shkolla, pse kanë qenë fetare, këto kanë qenë shkolla kombëtare. Ata nuk i kanë hapë për në gjuhë italisht, as latinisht, për i kanë hapë në gjuhë Shqipë. Në gjuhë Shqipë, pa. Në gjuhë Shqipë, pa. Kjo është kontribut, vlerësuar si kontribut i atyre dhe është e pa drejt me më huë këtë kontribut. Lidhur me këtë kam një pyetje. Studimet tona, sidomos ato të pas vitit 1930, zvogëlojnë rolin kulturor arsimor të shkollave të hershme shqipe, të hapur nga klerikët shqiptar, me pretendimin se ato ishin thjesht shkolla fetare. Si e vlerësoni ju këtë mendim? Si a qëndron ky vlerësim? Ky vlerësim është shumë i gabuar. Sepse ata bën e sa mundën. Dhe në atë kohë, Turqit jo vetëm që nuk lenin me u hapë shkolla Shqipe, po ata derin pas vitit 1800 nuk lenin asë në Turqi me shkrua shkrimet e tyne me shtypshkonje veç me dorë. Pra, ata ishin shumë kundra shkrimit. E vendet islamik janë edhe sot, mësë me i qua gratë në shkollë. Dhe ata kishin vu një censur shumë të madhe, dhe të veprosh në një censur të tillë, të hapish shkolla, të shtypish libra, për shembull libri Çeta e Profetëve, që ka botuar në vitin 1675, Pjetër Bogdani në Padova, është një mrekulli, sepse ai thotë e përktheva vetë nga Shqipja në italisht, dhe për me ballafaqua kolonat, me ndalë të shkrimi si mojtas edhe djatas, thotë, une i shkurtova në fjali të libri tim, që të mdali libri. Cili ishte kontributi franciskanëve në hapjen e shkollave dhe mësimin e gjuhës shqipe? Franciskanë janë konsideruar si njerëz të sakrificës, si Spartan, si njerëz që sakrifikojnë veten për komunitetin. Do me thonë, sakrifikojnë rahatin e tyre, ushqimin, fjetjen, veshjen, udhëtonin zbatur, dhe ata kanë qëndruar më shumë afër besimtarve se sa sektet e, qofse mund të quajmë sekte ose sektorët e tjerë të katolicizmit, dhe në veriun e Shqipërisë, ata kanë ndaj qysh në vitin 1636, kanë ardhur. E kanë dalë në fshatin Gegusen, në kishën, atëherë ka qenë Gashi, që kisha shëngjerit në Gashi. Njëri ka qenë mjek, tjetër ka qenë klerik, dhe të dy janë ordinuar me fenë, dhe këta kanë punue sistematikisht për thënien e liturgjisë, ose, si me thonë, të predikimit fetar në gjuhën Shqipe. Këta e kanë hu vitit të tyrë, që me besimtar mos me fol latinisht, po me fol shqip. Po. Dhe merita e tyre është pa diskutueshme. Cila është rëndësia e kolegjit Saverian të Shkodrës dhe sa autoritet kulturor arsimore fetare ka nxjerr ky kolegj? Kolegji Saverian e kanë hap Benediktin. Ata kanë ardhur jezuitët kanë ardhur në vitin 1840 kanë ardhur në Shqipëri, nuk kanë qenë prezent, dhe ajo shkollë ka qenë shkollë e nivelit europian. Me diplomën e saj mund të regjistroheshe në çdo universitet të Evropës. Në Francë, Gjermani, Angli, Suedi, Poloni, me diplomën e saj, sepse ajo shkollë kuptohet që është hapë me mështetjen dhe me parat e
perandorisë Habsburgëve që kanë qenë shumë dashamirëse me shqiptarët. Dhe ata, si me thonë, kanë dhonë fondet e nevojshme, por në kujdesin e atyre që kishin shumë eksperiencë nga vitin 1500 për shkolla, kjo ka qenë një shkolla niveli kulturor shumë, shumë klartë, e krahasueshme me çdo shkollë që ti niveli në gjithë Europë. Nga kjo shkollë pastaj janë kualifikuar shumë qytetarë, jo nga Shkodra, por nga gjithë Shqipëria, jo katolik, por katolik dhe musliman. Për shembull, Faj Konica, nga Konica, nga fshati Konica, Korçës, ta jashtë kufinit. Këtë shkollë ka marrë. Po, qartë, e di, po. Dhe kjo shkollë, i kërëdhonë, si me thonë, kuadrat e para të kulturës shqiptare, ka qenë fidanishti e parë që ka dhonë studiosit e parë të komësisë shqiptare. Marrë dëshërët të gjemë mendimin tuaj edhe për kolegjet e famë shme shqiptare, ku është mësua Shqipja. Bie fjala, cila është fama e kolegjit Ilirik të Loretus me 1585 dhe të themi sa student kanë dalë nga këj kolegj? Kolegji Ilirik i Loretos është hap në vitin 1585 dhe ka vazhduar deri në vitin 1860. Ka ndaj 375 vjet i hapën. Ky me ndërprerje të shkurtra. Ky kolegj ka përgatitur 124 shqiptar dhe është hap mbas një studimi të bën nga Selia Shejt për gjendjen e krishterimit në Ballkan, në zonat që ishin të pushtuara nga turqit. Turqit ishin të vendosur përveç pushtimit ushtarak me bë dhe asimilimin e popullsisë, pra me i bë dhe kombet që ishin të pushtuara me i bë dhe në turq, jo autokton. Dhe këta, Kselia Shejt, si mos të mundshme për mos me ndodh kjo, gjeti përgatitjen dhe kualifikimin e shqiptarve me arsim për me lëvrua gjuhën dhe kulturën shqiptare. Pra na ju hapen këto kolegje. U hapë kolegji i Loretos, mas 30 vjetë u hapë edhe kolegji i Lirik i Fermos, dhe pasaj u hapë Universiteti Urbaniana në Vatikan, kolegji i Lirik i Vatikanit. Në të tre këto kolegje, kanë marrue dhe rashit të regjistruim 212 vjetë dhe une kam shkuar e kam fotografuar Amzën në Loreto dhe kam fotografuar Amzën dhe kam marrë gjitha donat për ata njerës që kanë marrua aty dhe dhe me thonë një pjesë shumë e madhe ishin Kosovës nga 124 që janë aty dhe me thonë 28 janë nga Djoqeza e Shkupit dhe nga Hasi, domthonë Hasi dhe Kosova. Pra, ka pas një prodhueshmëri shumë të madhe dhe vetëm dy familje në Has, familjet Mazreku dhe familjet Bogdani, kanë pas 12 persona që i kanë marrë këtë kolegj. Kjo është një arritje e madhe. Sigurisht. Cila është vlera historike e tërkëmbimeve të Skënderbeut me sultanët, Mark? Letrat e Skënderbeut me sultanët duhet jenë shkruar në gjuhën turke, në osmanishte, në gjuhën e turqishte në vjetër në osmanishte, ose latinisht. Nërsa ne letrat që kam publikuar në mërës 1550 vjetërit, janë të shkruara italisht. Kjo do të thotë që unë nuk kam publikuar originalet, por kam publikuar kopjet e tyne. Kopjet e tyne janë në italisht dhe nuk e di se sa ka qenë përkthimi korrekt nga gjuha që janë shkruar deri te italishtja dhe pastaj nga italishtja në shqip. Por rëndësishme është që këto letra janë kanë rëndësi për me kuptuar që Skënderbeu përveç forcës ka pas edhe një gjuhë diplomatike shumë të hollë dhe shumë të kulturuar. Ato letra, po t'i lexosh me vëmendje, tregojnë që ai thotë
ti thot ke ushtri, mund të mësulmosh e thot, por koha ka të regua thot që nuk e ka fitua luftën i forti, po ka fitua i drejti. Pra kjo është një shprehje diplomatike. Dhe në të gjitha letrat që i shkruaj Skënderbeut sultanit, nuk përdor as fjalë ofenduese, as fjalë dhune, po vetëm diplomatike. Ta. Dhe është një rast i mirë për studiuesit me pa me marrë shembull nga ajo diplomaci. Qartë. Mark, kush prej studiuesve shqiptar apo të huaj japin më të plot figurën e Skënderbeut si udhëheqës dhe fuqinë e arbrit si shtetë në atë kohë? E kam fjalën pas së veprës së Marin Barletit. Para Barletit ka shkruar Dimitër Frangu. Dimitër Frangu ka qenë bashkos me Skënderbeun dhe ky për fat keq ky libër i Dimitër Frangut në Shqipëri dhe në Kosovë është publikuar vetëm këto vitet e fundit dhe nuk ka qenë i njohur. Por Dimitër Frangu dhe Marin Barleti kanë dhënë maksimumin. Por për hir të vërtetës të dyja këto libra janë të shkruara pa fusnota, ose e thonë ndryshe, nuk ju referohen dokumentave të shkruara. Pra, janë, si me thonë, një historik i shkruar nga vetja tyre, si dëshmitar okular, pa dokumenta të shkruara. Por, indirekt, marim vesh që Marin Barleti kalon shkruar, thot, unë habitem, thot, se si ka mundësi që studiosit dhe media kohës nuk kanë shkrua për luftën e Skënderbeut kur ka bërë me kur ka shkuar ndihmë Ferdinandit në Itali. Pra, edhe në Itali nuk kishin shkruajt media të kohës, gazetat të kohës, nuk kishte dokumenta për me shkruar. Dhe kjo fjali e Barletit tregon që ai pavarësisht se nuk i ka reflektuar në libër, është mbështetur mbi dokumenta. Dhe për mua Barleti është më i miri, pastaj, mbas Barletit, ka punuar me shumë seriozitet Panoli, i cili e shkroi herë në vitin 1920 dhe herë në vitin 1947. E shkroi dy herë, e përpunoi në vitin 1947, dhe kanë punuar edhe studiues të tjerë, Alex Kuda dhe të tjerë, por punën më të madhe me 9 volume e ka bërë Kristof Rashi. Ai ka botuar dhe pretendon që thotë të bënë një studim shterrues thotë, sepse unë shkruva gjithë dokumentat që gjeta. Pra, ai është marrë me gjithë dokumentat dhe me i grumulluar. Dhe më i besueshëm termi sot është mas Barletit është Kristof Rashi. Qartë. Ju, zoti Palnika, jeni tropojan. Si studiosi i zellshëm që jeni, me tërgo të lutëm, pse në planin kulturor adhëtar, regioni Shkodrës, dioqeza Pultit, e Lezhës, patën ndikuar shumë autor, shumë adhëtar, ideator, strateg, si që ishte Pjetër Bogdani? Në atë ko, rastësia e ka sjell që zona që përmendet ti, kanë qenë të krishterë të rritit romak. Dhe krishterët e rritit romak nuk ishin shumë në Ballkan, ishin në këtë zonë, kryesisht ishte nga Shkumbini e Sipër, ishte veri i Shqipërisë, ishte një pjesë që sot është Malin e Zi dhe Kosova. Këta ishin katolik nga kombi shqiptar, katolik roman. Dhe ata, do me thonë, kur themi ata, themi që Selia Shenjt, investoj duke hap dy kolegje, kolegjin e Fermës dhe kolegjin e Loretos. Dhe përgatiti njerëz të shkolluar të cilët i dhanë shumë lavdik të i vend, bonë shumë për historinë e Shqipërisë. Dhe këta kanë qenë nga këto treva që i përmendë t'ju, Lezhë, Shkodër, Tivarë, Pulqin dhe Pulë e Prizren, Shkup, Novoberg. Po. Këto kanë qenë. Ta. Dhe prandaj këta, prandaj nuk e thashë edhe pak më parë, që vetëm, do me thonë, në dioqezën e Shkupit, janë 28 vjetë që kanë marruar nga 124 që janë krejtë, 28 janë nga dioqezën e Shkupit. Edhe, kur themi nga dioqezën e Shkupit, shumica janë nga Hasik.
Shumica. Janë të, i kanë gjitha, dhe i publikojnë me, jo i ka publikua dhe Bartol Demira i të libri Areali, Areali Kulturor i Veriut, janë publikuar ta emra, por ne edhe janë publikuar zyrtarisht dhe hasi ka pjesën kryesore, hasi pjesa Shqipërisë dhe pjesa Kosovës. Pse keni menduar se duhet shkruar një histori e veçantë për Nika i Mërturin? Dhe e keni bërë këtë në vitin 2018 me një libër për prej 952 faqeve. Sa ishte objektiv Robert Elsi në veprën fisës shqiptare, si pas ju shë zoti Pal Nikaj? Une mendova që duhet shkrua për Nikaj Mërturin, sepse për i zvërtet në Nikaj Mërtur ka histori qëndrese. Janë të dokumentuara në kujtesën e njerëzve edhe në dokumentat në Itali, në dokumentat kishtore në Itali, dhuna e turqve dhe serbve dhe qendresa e fisëve Nikaj dhe Mërturi. Nikaj dhe Mërturi janë të rralla fiset në gjithë Shqipërinë që janë konsoliduara kaq mirë sa Nikaj dhe Mërturi. Janë të ndara si me thik, Nikajt në një anë, Mërturi në tjetër, dhe të papërzirë me fiset të tjera. Në qofë se flasim për shambullin, vetëm 100 km larg Nikaj Mërturit, në Fusharës, është fshati kryezi i cili përbohet nga 12 fise, nga 12 bajram. Nërsa fisi Nikajve me 300 shtëpi ishte ndaluar martesa, sepse konsideroshin ishin të papërzirë, ishin puro kushi. Dhe me dokumenta kishtare, të libër që i kam publikuar 17 breza, që është e rrallë në gjithë historinë e Shqipërisë. Nuk ka dhe një vend tjetër në gjithë Shqipëri që i dokumentojnë 17 breza, përveç kësaj zone. Aty, turqit, për shembull, Shefset Dërgut Pasha ka ardhë në Saralev, janë vëra 400 vetë, ka bua në luftë, kanë qëndru Kosovartë, ka pushtue, dhe në Nikaj Mërtur është këthyje, në qafë një agrë që ka bua një rezistencë, që ajo është detyruar më këthyje mrapa. Kjo është neri i Nikaj Mërturit në jetë tjetëve, por është pjesë e rëndësishme dhe historisë Shqipërisë, dhe kjo nuk ishte publikuar sa duhet. Përveç kësaj, lufta me serbët në vitin 1914-1915, serbët deshen t'ja bashkangjitin Malizi, dhe Nikaj Mërturi, Gashi Krasniqa, Shala Shoshi, kanë luftuar deri në pikën e fundit të gjakut. Vetëm gjën kanë vra për një ditë 73 vjet malazez. Edhe nuk është e shkruar me asnjë fjalë në historinë e Shqipërisë. Prandaj kom kumbull që duhet më shkruaj. Dhe kom bë, nuk e kom bë personalisht, e kom bë me kolegë të nderuar, kam ftuar njerëz, kanë shkruar 42 tema. Ata shkruesit janë profesor doktor, janë anëtar të Akademisë Shkencave, pra nuk është një libër i shkruar bluff, pa dhone, pa dokumenta, pa është i shkruar nga profesionista dhe i mbështetur në dokumenta. Për kuriozitet, tema ime ka 159 referenca nga arkivat e Vatikanit. Prandaj është bën kjo. Po, sa kanë ndihmuar dhe internacionalizuar çështjet shqiptare, bie fjala studimet historike albanologjike të Robert Elsit dhe të Noel Malcolmit, Mark? Për Robert Elsin, ai ka qenë një kolegë që unë kam bashkëpunu me të, me gjithë sa e është shumë më jaftë se unë ka qenë. Robert Elsi ka qenë mik i shqiptarve në vitin 1990, kërën hu ambasadat me shtetin Gjermane, ai ka qenë për këtë zyrtar për palën Gjermane, dhe ka shkruaj 67 vepra për Shqipërinë. Këto i ka shkruaj në gjuhën angleze, duke ba një publicitet shumë madhë gjuhës, kulturës, traditës, fiseve shqiptare. Pra, Robert Elsi ka ba të që se kanë ba institucionet shtetërore të Shqipërisë dhe shoqëria civile, dhe ka bë një volum pune që nuk e ka bë asnjë studios tjetër. Sa për historikun e fiseve, me gjithë konsideratat shumë të mëdha që kam për ta, unë kam marr pjesë
dy ditë në funeralin e tij dhe kam majt fjalën kryesore në rastin e varrimit në Thet, sepse e la amanet mu varrosën Shqipëri, në Alpet Shqiptare dhe varrosën në Thet, dhe unë kam majt fjalën e rastit, por duhet them që ai ka përsërit ato që kanë shkruar tjerë. Nuk është marrë shumë me studime, nuk i ka studime autentike të vetat. Ato që kanë shkruar tjerë i ka grumulluar dhe i ka përkthyer anglisht dhe i ka bërë publike. Por kjo është një shërbim shumë i madh që na ka bërë. Po. Sepse studiuesit shqiptar shumica shkruajn gjuhë shqipe, shumë pak ka publikime në gjuhë tjetër. Dhe Robert Gjelsi mbetet një mik dhe një historian shumë i zoti, një studios shumë i zoti dhe një mik shumë i mirë i shqiptarëve. Edhe i kosovarëve se nuk i ndaj shqiptarët në kosovarëve. Ta. Po për veprën e plot me nëntë vëllimet, formatit A3, Illyricum Sacrum, të Daniele Falatit, që marë mendimi keni? Nëse më lejoni të zgjatem 2 minuta për këtë pjesë, po. Dhe të them që kjo vëpër, është mbajtë si vepra ma e plot për historinë e Shqipërisë, ka marrë shkruar në vitin 1817 dhe kjo ka filluar me u shkruar me urdhin e Papa Klementit, papës shqiptar Papa Klementi 11, i cili në vitin 1695 ka ngarkuar me detyrë Filipo Riçeputin për të shkruar një libër me një seri veprash historinë e plot të Ilirikut, sepse ai ishte vetë shqiptar. Dhe Illyriku në atë kohën këtë kohë ka përfshizon në krejt Dalmacin, Malin e Zi, Shqiprin, deri gjysmën e Greqisë dhe deri në Bulgari. Dhe ai dha urdhën dhe dha dhe fondet e nevojshme. Dhe për këta u grumulluar, para se të shkruaj kjo, u grumulluar dosjet në Padova, dha urdhën që gjithë ato kishat katolike që ishin në Balkan, me quaj historikun e kishave dhe të popullit. Dhe i grumulluan dokumentat, një pjesë të dokumentave që ishin mbledh në Shqipërinë Verilindore, duke kaluar mbi një karrocë në lumin Drin, një karrocë me kali, u mbyt karroca dhe kali dhe u mbytën edhe dokumentat. Humën një pjesë. Por, me gjithë këtë humje, atje u grumulluan 320 dosje, dokumenta. Mirë po, Filipo Riçeputi i mlodhi këto dokumenta, nuk shkoj dot as i volum. Atëherë, për vazhdimin e këti, ngarkuan një nëzën së Riçeputit, ngarkuan Daniele Falati. Daniele Falati tha që nuk është nevoja me bo, se e të planifikuar më bo me 20 volum. Ta i ka ikur ku atyre, tha të ta bojnë dhe rrëth 10 volume. Dhe a i bëtoj 5 volume dhe tishë. Edhe ky pa marrue. Pastaj ngarkuan Jakob Koletin. Jakob Koleti bani edhe 3 volume tjera dhe i botoi në vitin 1817. Dhe në vitin 1909, Franja Bulic, një kroat, shumë dashamirës dhe shqiptarve, i mblodhi ato dokumenta që i patë arsyshme që nuk ishtë në përfshi dhe shkroj edhe volumin e 9, po në emrin e Falatit. Dhe kjo është libri Illyricum Sacrum, i cili akoma fatkesisht nuk është përkthyer në Shqip, as nuk është ribotue, ka është bërë një botim anastatik në Kosovë, e ka bërë Marën Blaka, shumë mirë, me sponsorizim në Ibrahim Rugovs, por kjo është një fotokopje, fotografu u fletet dhe bërë, që u të botim anastatik me fotografim, dhe nuk është ribotue, as nuk është përkthyer. Kjo është shumë më rëndësishme. Deri tashi, Franjo Ilia ka përkthyer vëllimin e 7, pjesërisht vetëm pjesën për Shqipërinë politike, jo për Kosovën edhe për Maqedoninë. Edhe ajo është botuar një vëllim i cunguar, unë kam botuar për pulqin, e kam përkthyer pulqin, janë 20 faqe për diocezën e pulqit, e kam përfshirë pulqin, dhe kjo mjetet akoma për studiosit normale pa studiuar, sepse nuk din latinisht, e është më tepër latinishtet të vjetër. Qa? Por është një nga vepër dhe me lore që sërë i Shqipërisë. Po. Mark, ju keni botuar një vepër për kontributin e Beqir Ndovë dhe të Fadil Hoxhës në konferencën e Bujanit. Po me intereson, ju lutëm, mendimi juj për Fadil Hoxhën,
cilat merita historike mbajnë në këmbë personalitetin e këti Gjakovari? Fadi Logja ka qenë një familje e kamur, nuk po thëmë e pasur, po e kamur. Edhe një familje patriote. Babaj ti, kur ishte fmi i Fadili, e qoj për shkollë në internatin e Krumës, në Has, sepse nuk ishte shkolla Shqipe në teritorin e Kosovës. Aty a i marri shkollën 7 vjeqare që quhet sot, edhe vazhdoj shkollën e mesme në Shkodër dhe e përfundoj në Elbasan. Mas marimit shkollë, ky tu u pregatit si një adhetar shqiptar i pasër 14 karat. Pra një njeri që i përkushtuar për adheun dhe për shlirimin dhe për bashkimin e Kosovës me Shqipërin. Ajo caktua në kone e luftës, u caktua me punë mësues në Kosovë. Dhe atje u lidh me Lëvizje Nacional Shqiptare, ose e thonë tashi me gjuhën e zhargonin, me komunistët. Edhe u bashkëpunoj me shokët e shkollës, me Beqirnuën, me Tukjakovën, me Sadik Bekteshin, u lidh me këta që i kishte pas shokë shkolle, dhe formoj, si me thonë, një pol të veçantë, një pol ishte Titoja me Partinë Komuniste që po luftonte kundra Gjermanëve, një pol ishte Enver Hoxha në jug, dhe këta formuan një mini parti, një organizatë partije të veçantë, edhe po bashkonin popullin e Kosovës në luftë kundër Gjermanëve, sepse në të kundër pastaj kishte rrezikun që me i dënuar si bashkëpunëtor nazizmit dhe të fashizmit dhe me i përndjek para nga trojë e veta. Dhe ata, dy burra, formuan majtën konferencë një bujenit, me 31 vetër, dhe me 2 janë 1924, majtën konferencë një bujenit, dhe kërkuen me insistim që Kosova të bashkoj Shqipëris. Dhe fajsuësit me mësi serbe dhe malazeze e firmosën dokumentin për këtë ide. Por, këta më vonë, mas një viti, në Prizren, në presionin shumë të madh serb, u detyruan më u tërheq nga kërkesa për bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, dhe ajo meti në letër. Dhe Fadi Logja, pasaj e vazhdoj aktivitetin e tij adhetar dhe patriotik në kushtet e reja që ju krijuan. Kushtet e reja ishin nën Serbi, po. Pasaj, Lija e partis degeneroj në vin e Serbis dhe kjo detyru me punu atje, por a e bani shumë për kombin Kosovar, për kombin shqiptar në Kosovë, sepse api universitetin, kryo universitetin, është merit kryesisht e këti dhe e shokve ti që kanë qenë bashkëluftëtar, sepse në Kosovë janë 11 herojt popullit të luftës në zënë shqiptare, nga popullësia Kosovës dollën 53.000 vetë që u bashkuar në Lëvizjes Nacional Shqiptare që ishte e ideuar nga komunistët, dhe nuk i quajtën dot Kosovar bashkëpunëtor. Me gjitha do ata donin që të quajnë bashkëpunëtor dhe duke bo analogji për batalionin Skanderbeg, që ishte me 7.000 vetë, ata i vranë dikun të 4.000 vetë në Tivar, në masakrën e Tivarit. Por gjithsesi nuk e bën dot deportimin e popullit kosovar dhe nuk i bën dot fajtor gjithë kosovarët për bashkëpunim për si kolaboracionist. Dhe Fadili ka lënë të shkruar një dokument të shtypur makinë për 700 faqesh. Unë këtë dokument nuk e kam pa, por më kanë thonë njerëz të besueshëm dhe unë e kam folë me familjarët ati, me kruën dhe me djalin e ti, edhe me miqtë e ti, por edhe me vllain e ti, por aty fshihen disa të vërteta që ato anërojnë, sepse ai edhe mbas marimit luftës ka vazhduar tendencën me bashkëpunu me qeverinë e Shqipërisë për
të shikua mundësinë e bashkimit kombit, por edhe në Shqipëri, dhe në vitin 1928, qeveria shqiptare ishte dominuar nga udhëheqja Jugoslave dhe nuk ka gjetur mbështetje. Kur të historia, kur dalin dokumenta, do të thonë fjalën e saj, unë besoj që Fadil Hoxha do mori vendin që i takon do të quhet një adhetar. Jo një bashkëpunëtor serbe, po një adhetar. Mirë, mirë. Zoti Mark Palnika, ju faleminderit për intervistën. Ishte kënaqësi e madhe. Faleminderit edhe ju. Miru pafshim, faleminderit. Shikues të nderuar, pa të rastit të dëgjoni mendimin e doktor Mark Palnikaj për shumë çështje historike dhe për punën e tij studimore në arkivat e njohura të Evropës. Deri të shtunën e ardhshme, mirëmbetje. Natën e mirë.